По. Jemi. Po. Atëherë, po bëjmë një afro, afro. Kam çeku një foto me vogël. Jo, jo, do bëjmë se jemi edhe me video tani. Afro, afro, prinjaka, afro. Afro, nana, afro. Jemi te familja i drit prini tani. Është baba i këtyre prinjakëve, i vajzës këtu, si quhesh? Eglantina. Eglantina. Geraldo. Geraldo. Dhe Klavi, prini. Jemi në mazhët madhe dhe na ka ndërruar me pjesëmarrën e vet një nga futbollistat më të mirë shqiptar, Gjeriton Krasniqi, që ka ardhur, ka udhëtuar nga Gjermania këtu për më pak ta njerëz. Ishim disa shtëpia, po kjo është një nga shtëpitë e tjera. Pi Singapur. Ka udhëtuar nga Singapore sepse atje luaj futboll tani, pra vazhdon profesionin e vet. Si quhesh? Edmond. Me Edmondin, i cili ka udhëtuar nga Müncheni. Nga Müncheni, Müncheni e thon Kosovë. Teodorin. Me Teodorin. Edhe me Naimin, cilët kanë ardhur këtu dhe po i shohin nga afër. Pra nuk kanë zgjedhur me i pa nga Facebooku dhe nga rrjetet sociale, po kanë ardhur me i pa nga afër këta njerëz, edhe me ju ndihmu më sa kanë pas mundësi. Shumë faleminderit. Para herë është e rëndësishme me ju pa. Pastaj pjesa e dytë, shumë faleminderit Zotin ndihmos. E bëj gjithë mirë. Edhe kishin qejf edhe me i pa trinjakët, prandaj than thirrje. Faleminderit shumë. Faleminderit. Jeton edhe unë falenderoj në emër të gjithë qendrës vullnetare për këtë gjë që ke bërë. Këtë i pasani, dhe një kanë e akodori. Kushoma, a në një po të bërë të dhe? Po. Kushoma një? Po, ne e parë në të vështë. Në të qërë. Po, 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 po